Okay, deri. E rëndësishme është për të diskutuar për ato të cilat janë çështje të interesit publik. E për çështje të interesit, po doni edhe Partisë Demokratike. Bëra qartë tashmë. Për këtë historinë, ata nga individ si quhet përmendur, nëse i ka bërë qartë. E rëndësishme janë ngjarjet parlamentare. Cila do doja të thoja diçka në fakt. Që është e rëndësishme në fakt, është për demokratët, është për shqiptarët. Për procesin e zgjedhjes presidentit. Vini fare mirë se cili është qëndrimi im, personal. Ju përsëris edhe një herë që qëndrimi grupit parlamentar, Partisë Demokratike, është i bërë i qartë në një konsultim me të gjithë deputetët, me mendje të hapur, duke marë sigurisht peshën e përgjegjësisë përfaqësimit të gjysmës së shqiptarëve së paku, do të jetë pjesë e diskutimeve të bledjes së grupit parlamentar për këtë çështje, duke mos ikur përgjegjësisë, por duke marrë përgjegjësinë. Dhe sigurisht duke profilizuar, duke pasur si synim ne të gjithë parlamentarët e Partisë Demokratike, profil politik i cili të jetë për shqiptarët. Ne nuk do t'ja lëmë, do t'a sqaroj. Është detyrimi ju në fakt politik, moral, që ta marrim këtë përgjegjësi, ta çojmë përpara. Është një test në fakt, është një test politik për të gjitha palët politike në këtë mes, që të marrim pjesë në proces. Vë dini fare mirë që procesi për zgjedhjes së presidentit pas asaj tradite që është një proces i cili kalon nëpër konsultime. Sigurisht konsultimet do ndodhin së pari në mes në mbledhje të grupit parlamentar, ku zëri i çdo deputeti, që thotë zëri i gjithë atyre të cilët kanë votuar deputetët, do të përcillet dhe do të teqohet. Do të them këtë gjë. Atë që thash edhe në seancën e kaluar. Kjo majorancë fiktive nuk e ka legjitimimin për ta zgjedhur ajo e vetme. Pavarësisht se formula kushtetuese, fatkeqësisht ajo që ka ndodhur 21 prill, ja ka dhënë fatkeqësisht. Por sot që flasim, kësaj majorancë, sipas edhe raporteve të Kontrollit, raporteve të Dashit, vendimeve të dhëna nga Departamenti Amerikan i Pesarit apo i Shtetit, ka treguar fare qartë që edhe formalisht në numra, kjo majorancë nuk e ka legjitimimin për të zgjedhur e vetë, edhe pse do donte.